Në rrugët e qytetit dhe në orët e paradites kur fëmijët duhet të jenë në shkollë, ka shumë prej tyre që dalin e punojnë dhe nuk e ndjekin atë. I gjen kudo, në qendër të qytetit apo edhe në çdo lagje, pothuajse në kërkim të qindarkave për të siguruar bukën e gojës. Disa dalin e lypin, e të tjerë mbledhin metale për t'i shitur më pas për skrap. Të zbathur, të veshur keq dhe me dorën shtrirë, herë duke lëshuar në zë një lutje, e herë pa fjalë, të zën rrugën të bindur se ti e di që kërkon. Êshtë kjo panorama e qëndrës së qytetit të shkodrës, fëmijët në situatë rrugë që shfridzohen për siguruar të hola mbeten beten njën nga problemet më shqetsuese të qëqërisë shqiptare. Organizatat dhe shteti dhe i tani kanë mundur vetëm të japin statistika dhe projekte, për ata i shojim kudo duke kërkuar lëmosh. Punojësit social të bashkisë shkodrë thonë se shifrat janë ullë ndjeshëm, Por ende është shumë e vështirë për t'i mbajtur fëmijët larg rrugës. Kjo është një situatë zakonshme në qendër të Shkodrës, ku duket se shteti e ka humbur betejën për t'i larguar nga rruga këta fëmijë, të cilët vetëm vendin nuk e kanë aty.